se kjo shkollë nuk ka ekzistuar, bëni apo është ndoshta boshlloku më i madh që ndjen ti? Nuk mendoj që nuk ka ekzistuar, sepse shkollën mendoj që e kemi pas të fuqishme, shkollë me të vërtet me vlera, shkollë realiste, shkollë shumë të bukur, njerëzit të ndjeshëm, pedagogët të shkëlqyer, dhe kam pas fatin kem pasur me të vërtet pedagog të shkëlqyer. I falenderoj për atë që më kanë dhënë. Por mendoj që shkollës duhet t'i japim pak më tepër rëndësi, sepse është baza e bazave, është kultura e një kombi, janë hapat e rëndësishme që duhet ndërmarrë kombi. Bene, faktikisht të jemi mësuar t'i kategorizojmë direkt si çdo gjë, edhe piktor, pra i kësaj rrymi, i kësaj shkolle e tjerë tjerë. Në qovë se do përcaktoje vetën ndiku, dhe më thonë, ku e ndjen vetën? Absolutisht nuk e përcaktoj unë vetën time, ja u kam lënë ju të përcaktoni Arben Morinën, dhe nuk ka, mendoj unë, pyetja është shumë provokative, por nuk ka regula dhe ligje. Se përse shof disa portrete që këne bërë, që janë me disa konceptet të ndryshme. Apo ja, përse më tani përshof një përse unë shof monitor, ti më shof mua, unë shof monitor, du më thonë. E, unë ju shikoj ju si reagoni ju dhe kuptoj se që kam bërë unë. Normal. Jo, për atë nuk dëshoj fare, unë që këne bërë punë. Sepse unë bëj punën dhe publiku i gjykon punën time. Nuk është punën si gjykon, në ratë parë një vepër duhet kuptuar, pas të i shijuar. Shif, unë mendoj që kuptohet, vepra jonë kuptohet me shpirt. E qartë, vetëm impresionizmi mund kuptohet, me mërë impresionë dhe në dhe mjë. Qartë, po impresionizmi është një ndërkull me të artë. Absolutisht që po, sepse verja ndojnë, dikim tek të këtë, veqërisht e pejsasht. Por në portretin e përdor teknikat të ndryshme për realizimin e portretit. Kjo është ideja që desha të them. Po, kam një linjë, qofse vini re, kam një linjë dhe kam linjë shumë të brendshme. Unë e kuptova, shumë bukur, po më pëlqyen këto replikat dhe me agronin pëlqen kjo mënyrë. Kam një linjë timën, qofse vini re. Në portretet e mia, apo dhe në përgjithsin krim të arin time, arti im është deri diku, është artë realist, me notat theksuar realiste, është artë me njyra, me fjallë piktura ime ka njyrat pastra, ka tingull, dhe është një kaleidoskop shumë njyrsh, një fjallë vibrim njyrash dhe penelatash. Unë nga më gjesi dherin dark jam jo këshu, po jam. Me fjallë kam larmi. Kjo është një kurizitë që ba thanë, dhe po ju a themë, dhe publikut naturisht, që këni përdur 15 vjetë të njëti si gjutë Të tavalot, po. 15 vjetë. Si ka mundësi? Pra, ku njëtë jeni kështu, atë këmë përdo t'jemë. Ja një kurizitet, për shumë që... Qartë, 15 vjetë për brënda ati tavalotin që në kosh janë 5 miliona miliard njërat ndryshme dhe variacion gjyrës. Në ekspozit e ke ekspozuar edhe? Po, kam bërë dhe portretin tim, bite. E bra, e ke... Me fjallë, koka ime, mes njërave, pas sy, diku në Amerikë, donin të ma blinin dhe më thotë, pse pas sy, sepse Amerikanët si dhe ne, kush do është kurios, kush të artë pyesi, thash botën e shikoj me shpirt, dhe shikoj me të vërtet me shpirt. Beni, ki par qenër të mdha të artit botërë, ki qenë New York, apo e ke ekspozuar New York, edhe ke shitur New York, sepse duhet përmendu, sepse shpesherë ne idealizmi në pengon të themi që e shirë se... Parat janë të bukura, biznes ishë biznes, të bënd të jetosh mirë dhe të bësh vepra më të bukura. Me fjallë të heqim dorë që jo po arti bëhet me shpirt, arti unë do t'ju them një gjë, bëhet me mëndje dhe me shpirt. Dhe me shpirt, atër se nuk përja po shpirt. Po, mos hiqni mëndje në zotrin, sepse mëndja është ajo që... Dhe këthe ishtë në Tiran, kjo është ajo që desha të them, Beni. Gronë, në fillim më bët pyetjen dhe bët një krasim, pse Korçën dhe New Yorkën dhe... Më thash, New Yorkën mos është më i bukur se Tirana. Nuk ka më të bukur se vëndijim. E, se më thëmë, nuk krasot kjo mollë më këtë dartë. Qartë, nuk ka më të bukur se vëndijim. Dhe unë vëndijim do t'i shërbej dhe në fund jetës. Dikush më pyetjë Arben, mes Firenzes dhe Tiranës, ku do qëndroni, apo Italisë dhe Shqipërisë. Unë ju përgjigja ime ishte kjo. Dy këmë, një këtu dhe një atje nuk më banë. Normalisht këmët bashkojnë dhe unë i kam bashkuar dhe i kam vënë thellësisht në kombin tim, në Tiranën time, në Shqipërin time, cilës do t'i shërbej dhe në fund. Beni, faktikisht, unë mu më intereson arti është informacion.
veçanërisht për publiku. Faktikisht, sa ndiqet puna e piktorëve, duke marrë shembull të ndonjë natyrisht, sa ndiqet puna e piktorëve, ekspozimi i piktorëve në Shqipëri? Vurare edhe në Korç, thash, gjithmonë i referohem dhe i rikthehem vlerave. Kur ti ke vlerë, njerëzit kanë shpirt. Ne po ta marrin vesh që po ekspozon Korç më atë parë, pastaj po, po këtu duhet të punojnë gjithmonë, duhet të punojnë mediat e ndryshme dhe edhe institucionet duhet jenë shumë të vëmendshëm në thirrjen e medjave, në shpërndarjen e ftesave, në lëvizjen e gjithçka e atij mekanizmi që ne e dim dhe do ta mësojmë pak nga pak. Por mendoj që vlerat çajnë pa shumë mundim. Në kohë, po, ka dhe ka, sepse së domës piktura do edhe të ketë atë hapsirën e vetë, bëni shkriptare ka kolle, se shkrimi të më të pletër. Qartë, edhe ne piktorët kemi një farë komoditeti, por do dhe hapsirën e ekspozimit. Ti ke punuar në Galerinë Kombëtare. Realisht jo, Galerinë Kombëtare, është sot një vënd realisht që promovon vlerat të pikturës shqiptare, të skulpturës, të artë përgjithësisht. Ju folet për mua si një ndër piktorët më të mirë. Unë, po tjetë, vazhdoj të them. Po, dhe publiku besoj është një miratim unanim ky, dhe gjithë kush po të hysh dhe në Facebook të kun nga gjithë bota, fjalet më të çuditshme, më të bukura. Çdo vepër që unë nxjerr aty, shikoni me dhjetra e dhjetra dyndje dhe falënderime, urime, por galeria më ka përjashtuar. Që do të thotë? Që do të thotë, unë, piktori këtyre vlerave të mëdha, jam përjashtuar nga galeria e arteve. Nga galeria kombëtare, sepse galeria e arteve ka sa defekte që duhen riparuar. Kjo ju ka penguar në punën tuaj? Kjo nuk më ka penguar në punën time, po po të shikojmë... Se të shikojmë e vjetër që sa më shumë penguar në artisit, për e veta që për shumë jo, vjetër? Jo, po tashi sa më shumë penguar se mund të hymë në gjërë tjera. Po, mendoj që duhet të krijohet, sepse galeria arteve nuk është pronë e askur kujt, është pronë e kombit shqiptar. Dhe pjesë e këtij kombi, apo vlerat këtij kombi, jemi ne. Unë, ju dhe kushdo nga ne. Jo vetëm unë, flasë. Unë jam një pjesë shumë e vogël e... Benit, kur do të hapësh ekspozitën në Shkodër? Unë Shkodër, në qofë se Shkodra më fëtonë, unë jam gati. Se është dhe të përftesën që nesëm gjesë dhe më thënë ke ftesën gati? Qartë, po ftesa ka nevoj edhe për shëqërimet të tjera, sepse... Gjitha bashkë, që përfshin ftesa? Por, unë kam dhe të sa projektet tjera. Që janë? Projekti për kaninën. Që? Projekti për kaninën është një projekt me të vërtet... Beni, a mund të kërkoj një ndërë, sepse për kaninën e mund të ftoj një herë tjetër këtu? A, e di pse, sepse kemi të ikaluar çdo limit kohor, dhe më thonë, jemi në transmitim që kemi 25 minuta. Me ju nuk ndihet fare. Është kënaqësi këtë që më thua, të sigurit që do të thoj një herë tjetër vetëm për kaninën. Jemi dakord të këtu? Jam plotësisht për gjithçka. Të falenderoj për pjesëmarrjen tënde, unë thash edhe një herë ëmbëlsia rrin në fund, ndoftë e mërzitur pak nga koha, po besoj që u shly në bisedë. Absolutisht, ju falenderoj edhe unë për këtë. Dhe shumë sukses. Faleminderit dhe ju gjithë. Sepse duke të suksesit të juaj, suksese artistët, themi shpesh që ambasadorët më të mirë, po kur e vjen puna ta vëjmë në jetë, e harrojmë çikët. Megjithatë ju po e vini shumë bukur në jetë. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, faktikisht emision vazhdoi për te i limitit kohor, si të qoftë besoj që dëna mirë kuptoni, veçanisht programacioni dhe lajmet. Unë ju le të takim si zakonisht të hënën tjetër, në 19:00, deri atëherë natën e mirë.